Çfarë ka ndodhur? Në Granada të Spanjës po mbahet një summit, po kryefjala e ditës ka qenë Kosova. Në një anë ka qenë pikërisht presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, e cila ka deklaruar se nuk do të ketë një takim nëse nuk do të ketë sanksione për atë që ndodhi. Në anën tjetër kemi një president Serbie Vučić, i cili thotë se do të ulemi në tryezë, madje thotë se do të dalim nga kriza, madje ka paralajmëruar për një takim të mundshëm me Scholz, me Macron dhe me Borrell, me përfaqësuesit e Bashkimit Evropian. Por në anën tjetër, gjithashtu, në këtë moment ju po shihni dhe një shkresë zyrtare nga Beogradi, ku pikërisht është ish nënkryetari i listës serbe Milan Radojčić, i cili ka marrë përsipër të gjitha veprat penale përveç asaj të vrasjes. Pra, kemi të bëjmë tashmë me organizator të qartë të ngjarjes. Kemi të bëjmë me një bashkim evropian i cili me tone her-her të forta dhe her-her të buta kërkon uljen në tryezë. Kemi një përfaqësi të Kosovës e cila kërkon me domosdoshmëri ndëshkim për ngjarjen e ndodhur, e cila tashmë duket se ka fajtor. Dhe kemi një summit ku po flitet, ndoshta po zhvillohet në këto momente edhe një takim i mundshëm. Çfarë po ndodh? Po, si që thate dhe ju, sot po mbahet summiti i tretë i Komunitetit Politik Evropian. Është një nismë e presidentit Macron, në fakt, është ndrue në një summit të përvjeqen tashmo, dhe vëmendje si shduket po merë Kosova për shkak të ngjarjeve të fundit që ka ndodhë në Kosovë, dhe që në fakt pritet që kjo të ketë ndikim dhe një rrezikim potencial edhe të zgjerimit të konfliktit edhe më gjerë. Dhe prandaj, sado që summiti nuk ka qenë i prekupuar në përgatitjen e tij për çështjen e Kosovës, tash shihet që Kosova do të marrë një vëmendje të posaçme gjatë zhvillimit të këtij summiti, qoftë edhe gjatë seancave, por sidomos edhe në side events apo në të takimet që do të mbahen në anash summitit apo paralelisht me të. Kosova po përfaqësohet nga presidenti Osmani, e cila folë që do të ketë edhe një takim me presidentin e Serbisë Vučić, të paktën kështu disa nga mediat ndërkombëtare, The Guardian shkruaj të tje që pritet presidenti Macron dhe kancelari Scholz kanë marrë një iniciativë për të takuar që të dy presidentet, presidentin Vučić dhe presidentin Osmani, por si duket ky takim nuk do të ndodhi, sipas informacioneve që ne kemi, është për shkak të refuzimit të presidentes Osmani për të marrë pjesë në një takim të tillë drejt për drejt me Vučić, e cila, si që u citua dhe disa nga media këtu, gjatë ditës sot, tha që njëherë sankcionet ndaj Serbisë dhe presidentit Vučić, pastaj mund të flasim për takime me të. Për shkak se ngjarja në fakt që ndodhi në Kosovë së fundi ishte një ngjarje shumë e rëndë, ishte një sulm shumë i rëndë ndaj Republikës së Kosovës, i pari kësaj natyre që pas luftës, dhe është i arsyeshëm dhe i pritur ky refuzim i presidentes Osmani për të takuar drejt për drejt me Vučić.